kritiku edhe vazhdojnë më kritiku për shkak se ato e shfaqin më shumë. A është e drejtë apo jo? Tash me raste është e drejtë, me raste është e pa drejtë. Në raste kur ato mund të arsyetojnë luksin që e bojnë, është e drejtë. Në raste që nuk mund të arsyetojnë, atëherë do të thotë edhe inspektorët më shkruajnë ja vërtetu ka i ka ato tyra. Se do të më të arsyetu ty boftja për shembull. Ja mos ka nevojë absolut as boftja se për shembull. Po mos e marr shembull se s'ke nevojë. Ose psikologja. Po nuk ka nevojë kjo më arsyetu mua. Jo ka nevojë më arsyetu shoqënisë, se na ose kena rregullu shoqëninë si secili me vendosur. Në thash, na kena probleme bazike. Tash në momentin që një vajzë për shembull po e morëm tash shembull, një 18 vjeçare vjen, ajo tash sa ka kryer shkollën, e sheti tu vozit kerr 50.000 euro. Ka i boni ti motra jam ato parë. Ka tratu hisa i kerr. Apo kupton? Edhe tash ti thush para gjykim, ai nuk është para gjykim. Ajo është gjykim i saktë. Në momentin që nuk mundet me arsyetu se është pronë familjare ose e vllat ose çka po të diçka. A nëse më thot mua që e ka fitu vet, atëherë duhet me pas një talent të jashtëzakonshëm që mundet me qenë këngëtare, mundet me qenë sportiste kulminante apo çka diçka. Influencere, afariste apo diçka tjetër. Në momentin që po me shumicë të madhe, me shumicë me fqinje të madhe në Kosovë, nëse te janë pasurisë të cilën e shfaqin nëpër Instagram kryesisht gjinia femërore, është e pa arsyetueshme. Është e pa arsyetueshme. Se ti nuk mundesh me kriju asnjë shpenzime marramendse.